Për më shumë se 30 vjet, trumpetisti James Boogaloo Bolden ka interpretuar me këngëtarin e famshëm të muzikës bluz dhe kitarisin BB King. Por kur ai nuk është në turne me mbretin e bluzit BB Kingun, ai qëndron në qytetin e tij të lindjes Houstonin në shtetin Texas për të interpretuar me grupin e tij, muzika e të cilit po përhapet edhe në Meksik. James Boogaloo Bolden ka interpretuar me shumë artist bluesi si Duke Ellington dhe Lightning Hopkins, por i thot se ka mësuar më shumë nga BB Kingu. Ai është si puna mësuesit që të tregon çfarë duhet të bësh pa ta thënë me fjalë. BB King tani është 88 vjeç dhe ende jep koncerte, por gjatë kohës së lirë Bolden interpreton me grupin e vet. Këngët e albumit të tij luhen në programe radioje në të qytetit të Houstonit. Nobody but nobody said life was going to be easy, folks. It's just real. So when life gets you down, count your blessings, you will always outnumber your problems. Have a real pleasure of introducing this next one. Është kënaqësia ime të prezantoj The James Boogaloo Bolden Blues Band, No News, Just the Blues. And no telling where this is going to go. I hope it goes great places. Nuk dihet se sa sukses do të ketë. Shpresoj që të ketë shumë se siç e dim, BB King po plaket dhe James ka krijuar këtë grup për t'u përgatitur për të pashmangshmen. Në grupin plot talent, një talent i shjuar është saksofonistja dhe këngëtarja Evelyn Rubio nga Mexico City, e cila e ka pasion muzikën blues. Ajo erdhi në seancën e regjistrimit të Boldenit me një sugjerim. She came into the studio, we were almost... Ajo erdhi në studio, ne gati kishim përfunduar dhe tha, do të më pëlqente të luaja një këngë tjetër. Dhe tha, është dakord, vendosëm të dëgjonim këngën e saj. Kënga, e titulluar Border Town, është kompozimi një shoku të Rubios nga qyteti meksikan në kufi me Texasin, Tijuana, por interpretimi i saj jep nuancën e Rubios. Kam qenë në disa vende për të interpretuar muzikën blues, duke u përpjekur t'ia dal mban, kështu që mendoj se është pjesë e imja. Ajo regjistroi gjithashtu versionin spanjisht të këngës për albumin dhe shpreson se muzika blues do të preferohet më shumë në Meksik dhe vende të tjera. I respect the story of black people, how the blues come up, but let me tell you. Respektoj historinë e zezakëve dhe zanafillin e bluesit. Por si një meksikane, dua t'ju them se nuk ka rëndësi ngjyra e lëkurës ose raca. Çdo kush ka histori bluesi në jetën e tyre. James Bolden dihet i kënaqur se kjo muzikë po përhapet në botë. Mendoj se është diçka e mrekullueshme sepse kështu mbahet e gjallë muzika blues, me sa më shumë njerëz duke interpretuar. James Bolden tani do të rikthehet turneve me BB Kingun dhe Evelyn Rubio po përgatit albumin e saj solo me këngë në anglisht dhe spanjisht, i cili do të dalë në treg më vonë këtij viti.